Me ceremoninë e ndarjes së çmimeve për ekipet më të mira, Djenë Bujanoc përfundoi edicioni 14 turneu mbarkombëtar i futbollit për fëmijë U15, që kësaj radhe u zhvillua me moton Tërnoci 2018. Fituesi i këtij turneu për herë të parë doli ekipi Niko Qiri Tërnocit me 5 pikë, asa kishte edhe peja, por falgul averazhit më të mirë fitoi trofeun. Vendi i tretë i takoi Tetovës me 4 pikë, ndërsa e fundi doli Ulqini me vetëm 1 pikë të fituar. Ekipi i Durrësit për shkaqe teknike luajti jashtë konkurrence. Organizatori për të gjitha ekipet pjesëmarrëse ndau kupa. Duhet të theksojmë se vlerësimi i përgjithshëm për këtë edicion të 14 ishte tehet pozitiv. Jam jashtëzakonisht i kënaqur me ecurinë e turneut mbarkombëtar edicionin e 14 që këtë vit ishte këtu në Tërnoc tek ne. Jam jashtëzakonisht i kënaqur edhe me musafirët të cilët ishin prezent këtu, me ndeshjet të cilët u zhvilluan, po ashtu ki edicion kësaj radhe u organizua dhe për ndjet 10 vjetorit të trenerit tonë Recep Adili tashmë i ndjerë dhe besoj se ki turnet do të vazhdoj dhe të jetësot edhe më shumë vite tjera në vijë. Në 13 edicionet e mbajtura, trofeun e kanë fituar Peja 5 herë, ndërsa Tetova dhe Durrësi nga 4 herë. Në edicionin e 14, fitues për herë të parë doli ekipi i Tërnocit. Më shumë e rëndësishme ishte se kemi mbledhur të gjitha trojeve shqiptare, siç ishte Tetova, Ulqini, Peja dhe Durrësi. Kjo është knasia më e madhe. Aty është edhe fitoria e gjithë të shoqërisë së fëmijëve. Nuk është më rëndësi rezultati, kështu që shpresoj që vitin e ardhshëm do ta festojmë në ekip tjetër në Durrës. Pas përfundimit të garave sportive, organizatori kishte organizuar në Darkë Sulemne, ku të pranishëm ishin delegacionet nga qytetet pjesëmarrëse. Qyteti Tetovës u përfaqësua me kryetarin e Këshillit të Komunës, Bekim Mehmeti, si dhe përgjegjësi i sektorit për veprimtari publike, Ahmet Qazimi, të cilët ndajtën plaketa për kryetarin e komunës, drejtorin e arsimit dhe organizatorin. Dhurata ndau edhe koordinatori për Tetovën, Muzafer Livoreka. Në fund duhet të theksojmë se edicioni jubilari 15 i me radhë, turneu mbarkombëtar i futbollit, bëhet në Durrës.